Bakshin që shkojnë agent, do thotë do sinë shumë alisë këtu, shkojnë binë që asë dhërata që janë të lira. Përshëndetje. Si jesë po kalonë? Mirë falënderit, jo, e një mirë. Mirë falënderit, jemi pra emisionin 05, pyta që kam për sot. Apo mërzitemi për mërgjimtarët që vese ta shukëtujen në vendin e tyre në mërgjim? Mërzit, mos pashme ma shumë. Po, du, jenë për mërzia ma në loja këtu? Po, valoj, se apa mërgjimtarët s'ka. Mërgjimtarët janë gjithë shka. Se vetja punë gërbet e di se shka u gërbeti. I rja që këmë një kohë gjotë, po e di se shka i kënë atje mërgjimtarët. Për një kohë ke qenë edhe ti? Po. A vëmë të regan kur veshë e këto më pushim, a ti këshin ditë shpejt? Unë e punë me pasaport Maqedonisë, se shkoj që a veshë, po pra ta që jetu në mërgjim është jetë një jetë eronë shumë katastrofë. Po. Po i shëtë dhe mërgjimtarë që i vinë, që të da shamitarë, i shëtë dhe mërgjimtarë që mitën të punë atje, vinë këto, thënë, i këna arghu 20.000, 30.000, 50.000, E si kute që të mërgjë të pëse më jargjuhë gjithat shumë pareve, kur për kanë më jargjuhë të, atë i kanë jargjuhë vishë për veti. E si kanë jargjuhë asë për familjarë të vetë, asë për kërë kanë. A që e për më brengos ma shumë e mërgjëtarë. A dhe investot dhe shka këto, a që do, që do Kosovë me gjithë shpirë. A dhe investot këto, a jetë edhe këto ki, biznes. A me ndonë se po në ndimojnë, qëfët edhe financiarisht, ata kur po vinë pushime? Po, shumë. Edhe po gjetin për rritin, po edhe gjithë shka. Mo, atë vishë ma shumë për veti. Ma shumë për veti? Po. Ne e vedem e dhonë, nuk është që po në alojnë bakshishe, dhurota, apo diqka? Bakshishe shkujnë agen, do thotë do sinë shumë alisë këtu, shkujnë binë që asë dhurota që janë të lira. Po thuvi sa në të lira po në i bina? Gjithë shi se i di vetë, ja pon vetë i. A vëm të regan ty qatë kam pru diçka dhe që kon e lirë? A va, heq kur gjo. Heq të mprua? Heq. A kina i familjor më mërgjim? Ma më mësë për pasë. Pse vre? Plët i kam, me daj, me teze. A kina i kërkes për ta, me cilë diçka, qa kështë kërku, për me s'kam i rëson? Pa që ja pon në gërbet 2014 që ta por fillon mik rinia. Po, me të kalzu drejtën, mund kalon me des banofit, për shumë një qatë që jam mërgjimtarët e dinë që atë vëtho banof. Edhe besën që edhe ju e të di. Po, asë një nuk dollë me thonë që hajde tonë, Michelin djetë. Po, ka shumë pak, atë një që dollit një mojnë, se shumë një që nuk dollin. Po, për atmosferë në e kanë drejtë, që kanë bo shyret vera në po? Edhe po, për atmosferë a pjav dollën. A po vrejt një dalim, për që janë vëllë sëd, edhe para një jove ose dy, në sheshin e Ferizajt, a po vrejt? Shprast. Shprast? Po. E keqë kja? Nuk e keqë, po mërgjumëtar të qatë knatësi e kanë kur vinë të nonë që në to. Se kur shkojnë atje, atje vish e kanë sënin me vish punë, shprej punë, shprej punë. A me ndonë se do në avinë pram në djetur, për festat e fund vitit? Po, po. E kanë verës edhe dimnit të kanë të dy aftë. Ok, ndërëm, falënderit shumë nga si që të akumë. Falënderit shumë.